As-salamu alaykum të nderuar teleshikues, takohemi këtu për të realizuar së bashku emisionin tonë të huajin duke kërkuar përgjigjen Për të dhënë përgjigje pyetjeve që tashmë na kanë arritur në postën tonë elektronike, është hoqja jonë e nderuar studiuesi i Islamit Alauddin Abazi. Asalamu alaykum hoqja e nderuar dhe mirë se Aleikum salam, mirë se imgje. Për të mos zgjatur shumë, unë doja që të lexojm pyetjen e parë dhe ajo thotë kështu: Nëse gjatë kohës së namazit kam hyrë në xhami dhe duke e falur sunetin, muezini fillon me ikametin. Çfarë të bëj? A të vazhdoj me sunetin apo ta ndërprej atë dhe të lidhem me imamin? Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala rasulina Muhammadu ala alihi wa sahbihi e gjmajin. Allahën e lërsuar dhe i qojmë salavatë dhe salame pegamberi tonë Muhammedi sallallahu alaihi wa sallam, familës e ti shokëve të ti dhe të gjithë ata musliman që pasojnë rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Nëse kemi hyrë në gjami uh, dhe jemi duke falë sënetin dhe në atë rast dhe at, uh, të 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 ba, filon do thot i kametin nga ana e muezinit do në këtë problematik fillimisht dëshiroj do thot ta theksoj atë që nëse besimtari vonohet në duket këtë e kam përmend edhe më herët nëse besimtari vonohet nga e, prezentimin në xhami edhe e sheh kur hyn xhami se xhamati është në përfundim do thot të faljes në synetit, atëre e, e drejta për të është që ose të pret nëse është vetëm në fund do thot të, të, të e shet domon që muezini edhe pak do të ngritet me me bër i kametin atë më drejta për të është të ul të pret do thot edhe të lidhet në farz me me xhamatin pastaj sunetin ta fal pasi që ta ta fal drekën kjo zakonisht ndod ndod do thot në namazën e drekës por gjithashtu nëse e sheh do thot që është vonu pakës edhe ja e kupton apo mendon se si nuk do të arrit të fal katër rekate, atëre e drejt për të është të fal vetëm dy rekate dhe të të pres do thot të, jap selam, ta pres do thot muezinin ta fal e, farzin edhe mas farzit pastaj ti fal në vend se ti fal dy sunete, i fal katër edhe kjo praktik është e pranuar edhe e vërtetuar edhe me hadithe nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Mirë po nëse jemi lidhur neve në namaz edhe shohim se imami është muezini është ngritur me thil i kametin, atëherë e shohim situatën. Nëse kemi mundsinë që ta përfundojmë namazin deri sa imami e thirr i kametin, për arsye se është një kohë mjaft mjaft e gjatë, edhe deri sa të radhiten safat, edhe imami i thot e, e i plotson safat e kështu me radh, deri sa të lidhet imami, ke mundësi me e përfundu namazin, atëre e falem atë e vazhdojmë do thot atë synet, e, e falim do thotë japim selam kuptohet pak në një ritëm pak më të shpejt edhe lidhëm me imamin edhe e, kështu veprojmë mirë po nëse koha vetë se jemi lidhë dhe na e kuptojmë se nuk ke mundësi të thotë me e përfundu faljen e namazit edhe imami ka mundësi me u lidh, ma dje dhe me shku do thotë në ruku, atër e drejta është që të japim selam, të alem atë namaz ashtu edhe të lidhemi të lidhemi do thot në në farz. Për arsye se në një hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot kur je do thot e, kur thirrat i kameti, atëre nuk ka namaz tjetër përveç namazit farz. Edhe nga ky hadith po kuptojmë se e, kur vjen në pyetje do thot farzi, atëre suneti lihet edhe lidhemi në farz e nuk kemi drejt që të humbim kohë edhe të shpenzojmë kohë me faljen e sunetit duke duke i leju vetes me na ikë do të thot namazi namazi i farzit Allahu e di më së miri ha Allah ju shpërbleft hoxhë ndëruar pyetja e radhës është kjo a lejohet ngjyrosja flokëve për femrën dhe a lejohet të ngjyrosen me dy ngjyra për njërë, një herë sikurse e quajmë ne shatirimin e flokëve Në përgjithësi ë lyerja e flokëve me ngjyrë do thot, është e lejuar në jurisprudencën islame dhe kjo vërtetohet se kët e kanë aplikuar edhe edhe grat, madje edhe burrat në kohën pe e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, vetëm se atëri i kanë lyer me si themi ne me kan. Edhe ka qenë një një praktikë e njohur edhe edhe në kohrat e hershme. Edhe tani do thotë to ngjyrat që janë të njohur edhe i përdorin veçanërisht do thotë grat është e lejuar të përdorin edhe ti lyem flokët por e, është një hadith i cili ka do thot mendime në vërtetësinë e e, e këtij hadithi. Thot pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, lyeni do thot flokët juaja, por largohuni do thot lyrën se flokëve me ngjyrë të zezë. Prandaj përdorimi i ngjyrës së zezë do thot e, do thot veçanti është e ndaluar. Por nëse atë ngjyrë të zezë e kombinoj me ndonjë ngjyrë tjetër, qof me ngjyrë të kaft apo me ndonjë ngjyrë e, e cila ndoshta detyrimisht nuk janë ndryshon do thotë ngjyrën krejtësisht do thotë ngjyrës së zezë, atëherë lejohet të, të përdorat. Gjithashtu lejohet edhe përdorimi i apo lyerja e flakëve me ashtu si po përmend do thot shatirim do thot me lyme më shumë se një ngjyrë apo një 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 disa fije të flokëve me qenë me ngjyrë më të bardhë edhe disa fije me qenë ngjyrë më të mbyllur e kështu me radhë dhe në këtë nuk ka ndalesë vetëm se duhet ta kemi parasysh se gjatë aplikimit të, të formave të këtilla të ngjyrosjeve mos i kem do të thotë si shëmbulltyr apo e, përgjasimin e e jo besimtarve për arsye se kjo është ndaluar në jurisprudencën islame ku pejgamberi davdrimi dhe paqja qofshin mbi të thotë ka ndaluar do thotë ngjasimin me me jo besimtarët. Allahu e di më së miri. Po. O qëndruar Allah ju shpobleft, e lexojmë pyetjen e radhës. Thot një televizikues, un jam një tregtar i veturave dhe në shumicën e rasteve bëjmë ndrymën e veturave në vend se të, të shesem, a lejohet kjo pasi nganjëherë ndërrojmë një, një veturë me dy apo me shumë dhe në tjetërën e an edhe marrin para a ka kama thot në këtë Si duhet kjo pyetje ka ka kriju tek pyetsi huti nëse ka lexuar për kamatën për arsye se padyshim kamata është ajo shtesa të cilën njeriu e merr apo e jep në në do të thonë transaksione ndryshme apo në shitje vlerë ndryshme e, por e, atë duhet që atë që duhet ta kemi parasysh në në këtë rast është se ë shtesa çdo shtesë nuk konsiderohet kamat. Shtesa e në disa mallra të caktuara të definuara me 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 citate e, pejgamberike janë ato në të cilat shtesa konsiderohet kamat. E ato janë do thotë nëse bëhet shkëmbimi i arit me ari, shkëmbimi i argjentit me argjent, shkëmbimi i e, hurmeve me hurme, i grurit me grur, i kripës me krip dhe i elbit me elb. Në thot këto janë ato 7 ë lloje apo 7 mallra në të cilat konsidero do thot shtesa kamat. Kurse në shitbler e tjera të cilat realizohen qoft makina me makin apo themi kafsh me kafsh apo shitjen e ndonjë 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 gjëje do thot para do thot me me e, të themi do të thotë me me ndonjë mall e kështu me radh, shtesa në këto gjëra të cilat bëhet nuk konsiderohet kamat. Prandaj edhe në këtë rast nëse neve e, fatkesisht ndonëse në, për shkak ndoshta edhe edhe krizës që mbretëron do thotë qof në rajon po në përgjysë edhe në bot ka ka shkaktu që shumica e shitblerëve tani mos bëhet me kesh me mall, po të bëhet do thotë mall me mall. Kjo sikur mëshin do thotë një rikthim nga format e vjetra do thotë të shitblerëve të cilat kanë qenë të njohura në kohërat e hershme, themi edhe edhe shitja apo shitblerja e makinës me ka, me makinë është e lejuar me pas shtesë. Themi nëse makin, e blen një makinë me dy makina më të vjetra do thot ë, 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 është e lejuar dhe nuk ka nuk ka gjë të keqe për arsye se këtu nuk konsiderohet do thot kamat. Allahu e di më së miri. Një të rishikues sot e selamu alaikum, kam një problem e familjen ti me rreth një vajzë të cilën e dua unë. Kemi pas sot kontaktet e shpeshta, kemi dalur dhe jemi pëlqyer së bashku, mirë po familja ime nuk është e pajtimit që të lidhemi me familjen e vajzës. Kan kritika në lidhje me këtë. Unë thot nuk di qëfar të bëj, pasi e shohë lëmë të rinë të bashkohë me Advice. Qëfar do të më këshilonit ju? Fatkesisht do thot forma të këtila të pyetjeve, vazhdimisht do thot ngritën nga disa e, e, vlëzër apo edhe motra do thot në, në shushrin tonë. Kjo për faktin se rëthanat e kohëson edhe edhe forma e, e komunikimit e cila ndon do thot ndërmjet gjinive në në shoqrin ton ka kriju do thot që të rit dhe të reja të krijojnë do thot raporte ndërgjinore do thot të cilat mund të emërtohen edhe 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 me disa me disa epitete apo emërtime do thot që nuk janë të drejta sikurse do thot që njeriu me pas të dashur apo të dashure ë dhe faktikisht raporti ndërmjet këtyre dy të rinjve është vetëm një raport i dashurie, nuk i lidh do thot as një, as një lidhje tjetër do thot zyrtare. Ë neve themi se fillimisht në jurisprudencën islame çdo lidhje ë them kushtimisht ndërmjet një tëriu dhe një tëreje, e cila nënkupton në do thot afrim apo edhe zbavitje, dhe ajo lidhje e, nuk është e zyrtari, zyrtarizuar me fejes apo me martesë, atëherë ajo lidhje është ndaluar nga këndvështrimi islam çdo formë e këtij këtyre kontakteve ndërmjet të rinjve, ndërmjet mashkull partnerëve, do thotë mashkull femër, e cila nuk karakterizohet me ndonjë zyrtarizim e cila definon se do të jetë martesë apo apo e cila do të përfundojë me martesë, atëherë është ndaluar në Islam. Prandaj edhe e porosis fillimisht do thotë këtë të ri dhe atë vajzën që këtë raport mos ta vazhdojnë këtë formë do thot pa e zyrtarizu fejesen, pra arsye se gjdo vazhdim i kësaj është do thot vazhdim në hidrimin e Allahu të larsuar, pra arsye se në fakt do thot bëhet shkelje e një mëkati, ajo është do thot shëqrimi me, me, e, një, e, me gjinin e kundërt, e cila është ndaluar nga, nga vështrimi islam. Por, e, kjo është do dhënë qështja e parë. Qështja e dytë në lidhje me mendimin e, e, familjes për këtë bashkim, themi se e, ndoshta është e drejtë, E, mendimi i familjes, prandaj un nuk kisha më thënë do thotë të anashkalohet do thotë opinioni i familjes, por të ndaleni edhe edhe ta gjykoni mirë këtë këtë opinion do thotë të familjes për arsye se jo rallëherë del që e, propozimet e familjarëve e prindërve edhe edhe të familjes në përgjithësi të jenë më të arsyeshme, më të logjikshme se sa do thotë mendimi i një të riu për arsye se, e fatkesish sikur se që është në këtë situat ju vetë keni vetëm se keni lidh dashuri edhe keni kriju atë e, dashurin e ndërsjell edhe nuk keni mundësi do thotë të gjykoni gjërat edhe aspektet tjera dhe kjo ju pamundson do thotë që ta definoni mirë do thotë se sa është e drejtë që ju uh, ta zgjidhni atë vajzë do thotë si partneret të jetës jetës së juaj. Prandaj i themi se fillimisht do thotë ta ta ndërprerni këtë raport dhe hera e dytë uh, apo puna e dytë që të bëni që të bëni është që ti merrni do thotë në konsideratë propozimet e familjes apo opinionin e familjes dhe ti gjykoni ato do thotë uh, në në mënyrë logjike. Dhe nëse janë do thotë arsye kjo kjo gjithashtu mund t'ju ndihmoj në kët mund t'ju ndihmoj edhe konsultu konsultimi them kushtimisht me një palë tret me ndonjë shok apo me ndonjë të a, të afërm do të thot do thot i cili ka mundësi do të thot që ti vlerësoj pak apo t'ju ndihmoj juve në vlerësimin e opinioneve të familjes edhe mund do të thot të të, të me dikë që është do të thot ndoshta edhe pak më i vjetër se ju edhe që ka pak eksperiencë më shumë në aspektin e martesës edhe mendoj që duhet t'i keni parasysh këto. E asë si mos filloni me atë me at pikpamjen apo me atë vështrimin se unë e dashuroj shumë kët vajz, unë nuk mund të jetoj pa të apo do thot nuk kam nuk e paramendoj veten të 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 marrë ndonjë grua tjetër e kështu me radh, për arsye se këto janë do thotë gjykime në të cilat shumë lehtë depërton edhe shejtani. Prandaj edhe mund nga kjo situata e juaj, do thotë konkrete, mua mbën që edhe më shumë do thotë të të bindem në në çndrimin e islamit se raportet ndërmjet një të riu edhe një të reje nuk duhet të jenë të ngutshme dhe ato të kryohen do thotë me dashuri pa e definu do thot fundin e asaj lidhje, a do të jetë martesë apo nuk do të jetë martesë. ë për shkak se ë nëse krijo dashuria edhe në një formë pa mundëso, do të të lidhja e kurorës, martesës, pa marrë pa asyqë për shfarë do arsyje, atëre kjo kryon do të të që vuajtje edhe për, për mashkullin, po gjithashtu edhe për femren, e, pa nevoj, edhe e, kësaj mund tja shtojmë edhe, edhe atëse shejtani do thot, e të nëzit, do të që këtë raport apo këtë dashuri me disa uh, eufori edhe me disa uh, uh, e, e, dhe thot, që nuk janë të drejta që që ta në një formë do thotë ta bind edhe mashkullin edhe femrën se jeta në këtë botë do thotë pa partnerin e caktuar nuk është e paramendueshme dhe kjo krijon pesimizëm, jo sukses edhe në mësimje, edhe në jetën e përditshme, edhe njerëzit bëhen inferior. Prandaj të gjitha këto më bën edhe një herë do thotë të ti qëndroj do thotë besnik qëndrimit të Islamit se raportet ndërmjet në femrës dhe mashkullit duhet të jenë do thotë hapta të lidhura isame e kemi përmendë edhe më herët absolutisht nuk e ndalën që mashkulli edhe femra të shihen në mes para fejesës, edhe të flasin, edhe të diskutojnë, edhe ta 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 kuptojnë natyrën e njëri tjetrin, po as e si që kjo shoqëri do thotë të të, të krijohet me muaj të tërë që ata dy të ri të dalin, të zbaviten, të shoqërohen, të këmbejnë do thotë dhuratat të ndërsjellja, edhe në fakt do thotë ajo lidhje të mos dihet se a do të ketë fejes apo nuk do të ketë fejes edhe kjo do thot krijon lëndime dhe shkakton do thot shumë shumë përçamje edhe edhe pesimizëm në jetën e të rinjve. Allahu e di më së miri. Në sari thot imami në rekatin e dytë atëher pasi të kryoj imamin namazin, mazin, unë ngritëm dhe i falë edhe një rekat, por a duhet këndoj vetëm elhamin apo edhe një shure tjetër. Kjo formë dhe thot e, e, faljes i namazit është kur neve e, arrin arrim dhe thot e, e imamin më vonë, se do thotë nëse nuk e arrim do thotë që nga fillimi arrim arrim në, në, më vonë. Neve duhet ta dim se nëse imamin e arrim në rekat dhe në ruku dhe neve li, arrim do thotë të lidhemi në namaz dhe ta arrim namazin të ta imamin duke qenë ai në ruku, atëherë ai rekat të sën në sën, nuk e kemi arrit qëndrimi në këmë të imamit, nuk e kemi arrit dhe thot ledzimin e imamit, ajo, ajo rekat për neve konsiderot i pranuar edhe rullogaritet. Nuk kem nevojz me një fjal dhe thot ta, ta kompenzojmë. Mirë po nëse, nëse e, arrim imamin kur ka shku në, në, në sejde, apo më vonë, atër neve lidhemi si bashku me imamin edhe vazhdojmë Uh, uh, i, uh, namazin aty ku ku e kemi arritur do thot uh, imamin edhe kur imamin fund jap selam atëre neve ngritemi dhe i kompenzojm uh, ato rekate të cilat na kanë mbetur pa i fal. Nëse ka qenë një rekat, atëre e falim do thot atë rekat. Nëse ka qenë dy, i falim dy. Nëse kanë qenë tre, tre e kështu me radhë. Ë e domosdoshmja është që me imamin falim do thot aq sa arrim kurse rekatet e mbetura tjera i vazhdojmë do thotë pasi që të jap selam imamit. në këtë rast nëse kemi arritur imamin në 3 rekate, edhe neve falemi pastej, kur imami jap selam, neve ngritemi edhe e kompenzojmë edhe me një rekat do thotë namazin. Në rekatin e fundit të cilën e falim ne, nuk është e obligative apo nuk kërkohet ta, ta lexojmë surën mjafton do thotë të lexohet vetëm elhami edhe të shkojmë në në ruku sejdë edhe japim selam për arsye se aj rekat sipas mendimit më të drejtë të dietarëve juristëve islam për neve konsiderohet se është rekati i i e, i fundit rekati i katërt e, dhe ato rekatet para para të cilat i kemi arritme imamin tek ne janë të radhitura për imamin ka qenë ai rekati i dytë, për neve ka qenë i pari, rekati i tretë për imamin ka qenë i treti, kurse për neve i ka, i, i dyti, e kështu me radhë, e rekati i fundit për neve është i fundit. Edhe falim atë rekat ashtu siç falet zakonisht do thotë rekati i fundit. Allahu e di më së miri. O gjendëruar ne i kemi edhe disa pyetje, por ato do t'i lexojmë dhe ju do të përgjigjeni në pjesën e dytë të këtij emisioni. Pra të dashur të rishikuas, ne do të ndajemi për pak qaste, por do të rikë thejemi sërish me pjesën e dytë e këte emisioni. Ju vazhdoni që që edhe me tejemi emisionin tonë dhe tua jenë duke kërkuar për gjigjen. <warfare> Asalamu alaykum të nderuar televizionistë, të rikthehemi sërish në studio për të vazhduar me pjesën e dytë të këtij emisioni, pra me emisionin tonë dhe tuaj duke kërkuar përgjigjen. Hoqë nderuar pyetja në vijim është kjo. Thot një të televizionist, jam rëzuar dhe kam lëndu dorën, pra e kam në gips. Desha të di se si duhet më marr abdesin tani në këtë gjendje. Nëse njeriu do thot ballaçohet me një me një situatë të tillë, atëherë themi se abdesi marrat mirrat njëjt sikurse në rastet e zakonshme, përveç vendin ku ekemi do thot të mbuluar me gips, do thot në vend që të lagët ajo për arsye se është e pamundur të lagët, atëherë mjafton me dorë të lagët ta përshkojmë do thot atë gipsin, edhe kjo konsidero do thot si një lloj fshirje që e bëjmë, edhe kjo mjafton do thot e, për vendin ku nuk mund ta pastrojmë. Dhe kjo është forma e cilën duhet të, të praktikojmë gjatë faljes së gjatë marrjes së abdestit. Gjithashtu edhe edhe nëse kemi nevojë me marr gusull, do thotë ta pastrojmë trupin, veprojmë në të njëjtën mënyrë, e pastrojmë gjithë trupin ku ë nuk e kemi të lënduar, kurse vendin ku e kemi, do thot me gips të mbështjellur, e përshkojmë me, me, dorë të lagur dhe kjo mjafton. Gjithashtu edhe nëse nuk i kemi me gips, do thot kemi varr për shembull, E, kim të plagosur apo varr, edhe në fakt do thot dukat ajo hapësirë, por nëse e lagu me ujë, atër mund të keqësohet gjendja, do thot varra apo mund ta ë vonoj do thot shërimin, atëherë edhe në këtë situatë mjafton do thot vetëm me ujë ta përshkruajmë, do thot me dorë të lagur ta përshkojmë atë atë vend edhe me kët mjafton do thot edhe llogaritet se kemi edhe gusull edhe abdes. Zoti e di më së miri. Allah ju shpërbleft pyetja e radhës është kjo. Thot të një të lishikuës, unë djeva shumë keqë pas i kuptova se njerën nga fëmijët e mi kishtë vjedhur uh, një nga gjërat të thjeshta, pas i ishim uh, në një vizit. Kam frikë se mos për i kalon kjo në shpërhi, tani kjo praktik pra dhe që farë më këshilloni të bëj në këtë ras më fëmijë unë tim? Nuk e kam parasysh sa, sa vjeqarë është fëmiju, por si do që tjetë themi se fillimisht dhe thotë vjedhja e fëmijës nuk duhet të trajtohet si një një punë shumë tragjike. Për arsye se fillimisht neve duhet ta ta kem parasysh se fëmia si fëmijë nuk e kupton do thotë se marrja e një pasurie apo një gjëje konsiderohet vjedhje. Për arsye se them do thotë kushtimisht kjo kët fëmia mundet me me bë me disa pretendime. Mund të mendoj se është një gjë që mund, domthonë nuk e ka parasysh çështjen e posedimit të, të pasurisë, se kjo është e filanit apo kjo është e dikujt tjetër, kjo është e këtij këti, këti fëmiu, e kështu, domthonë nuk i ka parasysh këto gjëra, edhe një sa nëse i pëlqen e, e merr edhe e shtin në xhep, apo e han, domthonë nuk e ka parasysh këtë këtë gjë. Por mundet me qenë edhe edhe shkaku i i marrjes se i pëlqen ajo edhe nuk e ka parasysh dëmin e vjedhjes, edhe e merr do të thotë qoftë edhe fshehu razi është në xhep, edhe e merr e bën shtëpia. Mundet me qenë edhe shkak i vjedhjes edhe ndonjë hakmarrje ndaj një personi caktum, por mundet me qenë edhe ndaj fam, familjarë, ndaj prindërve, si një lloj manifestimi të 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 urrejtjes apo të them kushtimisht të hidhrimit ndaj prinderve, ai qëllimisht e bën një gest të tkill për me vërtetuar se un jam do të thotë e shpërfillës apo rebelus, edhe unë mund me bëj çfarë të doj, çfarë të dua. Jan disa rrethana të cilat mund të ndikojnë apo mund të shkaktojnë që njeriu apo fëmia ta bëjë një një gest të tkill. Prandaj unë mendoj që e, nuk është ide e qelluar që më njëherë ta ta trajtojmë këtë fëmijë me me e, seriozitet apo dhe, edhe ta ndëshkojmë do thot me një ndëshkim të ashpër por mendoj që e, hapi i parë i rëndësishëm është që ta ulim fëmijën edhe ta diskutojmë arsyeën se pse ka bërë ai kët kët gest. Edhe detyrimisht ai do do të përgjigjet. Qoft edhe edhe spontanisht, do të thotë e ka marr se më ka pëlqyu ose e, se unë nuk kam, se mundet më qenë edhe nga nga aspekti i i dëshirës së madhe me posedu atë lojë apo atë lodër apo diçka tjetër, e merr edhe mundet më qenë kjo shkak, edhe shërimi i këtij shkaku është me një me një bisedë them kushtimisht konstruktive shumë të thjeshtë me ia shpjegoj dëmin e, e e, vjedhjes se nuk ke drejt kur shkosh do thot musafir dikun me marr do thot pasurinë e tjetrit duke i bë do thot me, me disa shembuj analogjik do thot se si duket ty për shembull nëse t'ja përmend një lodër që e ka shumë për çeft si duket ty me ardh dikush edhe me ta marr atë lodër me me marr në shtëpinë e tij ai detyrimisht do ta refuzoj atë edhe në këtë formë ndaj do thot kur i i shpjegohet fëmijës, kjo shkakton që ai me kuptu dë, dëmin e kësaj edhe të largohet nga kjo nga kjo vepër. Mendoj që në këtë ndikon gjithashtu shumë shumë drejt edhe ai akti i cili do thotë e bën rikthimin e, e pasurisë apo gjës së vjedhur. Unë mendoj se shumë e drejt është që nëse një fëmijë ka marrë një lodër nga një fëmijë tjetër në ndonjë familje, që ju ta detyroni atë fëmijë, do thotë fëmijën tuaj, që ta merr atë lodër dhe ta rikthej prapë tek tek ajo familje dhe tu kërkoj falje për këtë gjest se e ka bër pa, pa dituri. Mendoj se ky gjest ndikon tek fëmia me me e, e, e nxit ndërgjegjen në zemrën e tij, edhe me e me e konsideru se më të vërtet ky praktik apo kjo praktikë që ka bën nuk ka qenë e drejtë, edhe të mundohet ta ta përmirësojnë veten e tij. Unë po e theksej edhe një herë nuk është e saktë që me një herë të të ndërmarrim ndonjë hap, do thotë, të, të ashpër që ta denojm apo ta rrahim e kështu me radh, të fillojmë do të thotë me disa hapa të këtilla edhe nëse u jam i sigurt nëse fëmia i cili i i i, i aplikohen në to këto hapa të cilat i përmenda detyrimisht ai do ta kuptoj dëmin e, e vjedhjes edhe marrjes së pasurisë së tjetrit edhe do të largohet nga kjo përveç do të thotë nëse nëse në kaluaren shoqërohet me ndonjë shoqëri jo të mirë fill do të thotë që eh, kanë shprehi vjedhjen e gjërat këtilla atë mund të rikthehet do thotë kjo ky aplikim por në situatat eh, normale eh, besoj që kjo eh, form do thot do, do ta bëj të ngulitet në zemrën e tij ndalesa e vjedhjes edhe të largohet nga kjo vepër në të kaluarën gjithmonë zoti e di më së miri Hoqë gjendruar një të rishikua se thotë kështu, kisha një mos pajti me burin tim dhe jam detyruar të betohem rejshem para ti në mënyrë që të kaloj atë mos pajtim. Mirë, po pas betimit janë pënduar shumë dhe nuk isha rrug dalje tjetër. Qfar të bëjt tani për këtë mëkat? Fatke sirë do thotë kjo vepër është shumë në konsiderot njën nga mëkatet e mëdha. Edhe në gjuhën në arabe apo në terminologjin e shëriatit, kylloj betimi quët jeminu lëgëmus që do thot një nëse përkthehet do thotë, është një betim i cili do thotë të fundos, ashtu mund mund të përkthehet që nën në kupton se me të vërtetë besimtari i cili e aplikon do thotë këtë formë do thotë të betimit të rrajshëm e fundos në mëkat e besimtarin. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në një hadith tregon se nga mëkatet e mëdha që Allahu i larësuar edhe që e radhit me shirkun edhe me me ndalesa të tjera është edhe betimi i rrajshëm që njeriu do thotë të betohet në një gjë duke qenë i bindur se ajo është e gënjeshtër. Prandaj do thotë porosis të gjithë shikuesit e juaj që të kenë kujdes nga kjo praktik. Posaçërisht do thotë fatkesish do thotë shumë tregtar e kanë të theksuar kët kët praktikë që në shitblerjet e, tyre, do thotë as shiqare do thotë gënjen edhe betohat në atë gënjeshtër. Kjo është domosdoshmë një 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 praktik shumë e urrëtur edhe konsiderohet nga mëkatet e mëdha. Prandaj e porosis fillimisht do thotë këtë grua që të pendohet tek Allahu i larësuar edhe të kërkoj do thotë falje për këtë mëkat që cilën e ka bë. Për arsye se jo që i ka bë, i ka hyrë në hak burrit të saj me këtë gënjeshtër, po ai fillimisht i ka hyrë hy në hak edhe Zotit madhruar për arsye se ka bën mëkatin këtë mëkat të madh. Kurse për sa i përket e, të, të këtij betimi, themi se e para ishte kërkimi i faljes, e dyta gjithashtu edhe me burrin duhet ta përmirësoj këtë këtë mëkat nuk e kam parasysh shkakun e detyrimit të saj do thot me baka të betim mirë po nëse ka qenë situata që burri ka qenë shumë nervoz dhe është frigu mos mos po mos po bën do, do, do thot në një manifestim jo të mirë qoftë do thot që eskalon situata edhe për me tej kalu atë hidrim e ka baka të gënjeshtër edhe tash është hesht situata edhe burri është shqetësuar atëherë unë mendoj se më e drejtë është që ti tregosh situata drejt edhe të mundohet do thotë edhe nëse nëse rikthehet ai hidhrimi, besoj që me me një sinqeritet do thotë të, të gruas mund të, të pushohet do thot kjo kjo situat edhe të përmirësohet. Mirë po nëse është në një situat tjetër më e rand, mund të krijoj do thot armiqësi të mëdha, atëra Allahu e di më së miri, e, ndoshta është më e drejtë që të heshtet kjo situat edhe të lihet ashtu, por e, e, gjithsesi mos jetë do të thotë diçka që me cilin dhe të cilën do të thotë i është hyr në hak burrit apo i është marrë një pasuri pa të drejtë aty e kështu me radhë. Zoti e di më së miri. Allah ju shpëlbeft dëruar, e pyetja në vim është kjo. Thot një trishikues jam burimi dhe më intereson të di ë se nganjëherë më shkon mendja më në mëkat dhe punë të këqija. Ai kam gjëna thot për këto mendime. Në përgjithësi do thotë njeriu në në zemrën e tij, në logjikën e tij do thotë e ka do thotë i ka disa prirje, qofshin ato pozitive, qofshin edhe negative. Dhe këto tek të, të gjithë njerëzit janë pa dallim. Do thotë secili njeri në veten e tij ka disa mendime pozitive të cilat i krijohen, do thotë mendon rreth tyre, edhe shumë prej tyre edhe ndoshta i aplikon, i bën por shumë të, të gjëra ndoshta i mesin vetëm kujtesa dhe ato ato nuk e, nuk i vepron ndoshta kur. Po të njëjtin kohë i, i ka dhe disa prirje për disa vepra të ndaluara, për disa mëkate, pa marr pasi që të çfarë lloji, por ato i shkojnë do të thotë si shqetësime në mendjen e tij, por nuk i vepron. Edhe në këtë rast do të thotë nëse nuk i ka vepruar edhe nuk i ka thon ata me gjuhë me atë mëkat me gjuhën e tij, atëra ai nuk ka mëkat. Ashtu si thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një hadith, inna Allaha tajawaza an ummati ma hadathat bihi anfusaha ma lam ta'mal ta au tatakallam. Po thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një hadith, vërtet Zoti plot fuqishëm ja ka tejkalu umetit tim. Ose ja do thot ja ka fal umetit tim për ato gjëra që e, i kujtohen në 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 veten e tij derisa ai nuk i vepron ato apo nuk i shqipton që do thot ajo mëkati mbetet aty. Nëse ti i vepron ato, atëherë më njëherë llogaritet mëkat. Nëse i fol ato, llogaritet mëkat. Mirë, po nëse ato kanë mbet vetëm shqetësime, shqetësime të mendjes dhe të zemrës, atëherë këto nuk kanë mëkat, edhe Allahu nuk i merr njeriu në prllogari për këto gjëra. Dhe si thash edhe pak më herët, këto gjëra do thotë janë ndoshta në shumë aspekte edhe pamundur që njeriu t'i ikë atyre, edhe janë gjëra për të cilat njeriu do thotë nuk janë do thotë në në mundsinë e tij t'i largoj apo ti ti veproj. Ato e, fa, në fakt do thotë vetë krijohen në në mendjen e tij, por e mjaftueshme për të është që ai ti stopoj edhe ti ti, ti mbaj në mbrancinë e zemrës edhe mos ti shfaq ato. Zoti e di më së miri. Po të radhës po qëndruar është kjo tek ne është bërë traditë që fëmiu të vogël t'i bëjmë ja një varse në formë syri me ngjyrë të kaltër dhe këtë si mburoj nga syshi ose nga syri i keq. A është kjo ndaluar në Islam? Fatkesish kjo është një praktik, me gjithë mund të pranoj se në kohën bashkohore nuk është shumë e vrejtur, por më kujtohet në, thot, në, në kohërat e kaluara, në shtaral, fëmi, e, në gjeshen do një e mos kishte do thot, të varon do një apo ndonjë shenjë e këtill do thotë dhe krejt pretendimi i, i prindërve apo njerëzve që e vepronin kët ishte që uh, mos t'i bijë mësysh e kështu më radhë. Në përgjësi këto vepra apo këto aplikime në jurisprudencën islame jënë të ndaluara, edhe nuk konsideron të drejta, edhe në një formë jënë bestytni për arsye se nuk ka bazë. Nëse ndalim vetëm e logjikojmë pak me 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 logjik të mendjes, edhe themi se çfarë mund të ndikoj, do thot një një rruze e cilë, të cilën e, e lajm do thot në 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 rrobën e fëmijës, çka çfarë mund të ndikoj atë? Të, të ndaloj diçka? A do thot çfarë fuqi ka mundsi të thot një, me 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 ndalu do thot një dëm apo një dobi të cilën e, e cila caktohen nga Allahu i Madhruar. Prandaj kjo në një formë e, e shpijën njeriu edhe në mosbesim edhe në në shirq. Për arsye se në një formë besimtari pretendon apo njeriu pretendon se ajo rruzë të cilën ne ja varrim foshnjës e, do të jetë sebeb edhe do të shkaktoj që me i largut këqijat prej fmijës. Edhe në një formë në vend që ti, ti mbështetemi zotit të plotë fuqeshëm, neve qëfar bëjmë, i mbështetemi ruzës apo nuskes, apo hajmalis e kështu me radhë. Këto të gjitha janë të ndaluara edhe pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem thot ai njeri cili e, hu, e, e, bën e, e varr do thon ndonjë nusk në në veten e tij duke pretenduar se ai e shëron, ai vetëm se i ka përshkruar Zotit e, e shok, do thot ka bërë shirk. Dhe këto janë gjëra të ndaluara dhe janë besthytni nga të cilat duhet të largohemi detyrimisht, edhe si thash edhe edhe në disa emisione të mëhershme, fatkesisht besimtar apo njerëzit i bëjnë këto këto praktika nga padituria dhe nga pretendimi se e, këto gjëra do thotë mund të shkaktojnë dobi apo dëm dhe nga ajo mungesa e besimit të sinqert dhe mbështetjes së sinqert që duhet me pas besimtari ndaj Allahut të madhruar në mungesë të kësaj atëherë njerëzit i mbështeten rruzave, i mbështeten nuskave, i mbështeten hajmalive edhe gjërave të të këtilla të kota. Zoti e di më së miri. Ho po gjenderuar, thot një të rishikuas, është besimtar aji e cili beson se Kurani është liber i shkruar nga Muhamedi, Bekimi dhe pa që Allah të qofshin bita. Dua ta kemë parasysh se Kurani është një liber i shpallur nga, nga Allahu i Lartësuar, është një libër apo them më mirë libri i fundit i shpallur nga Allahu i Plotfuqishëm. Dhe Muhamedi sallallahu alajhi wasallam në këtë tër, në shpalljen në tërë kët proces e ka vetëm rolin e përcjellësit të kësaj shpallje. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka qenë një njeri i thjesht, ka qenë një njeri i rëndom, ka hëngur ushqim ashtu siç kemi ngrënë ne, ka pi ashtu siç kemi pi ne, ka pushu, është lodh, e kështu në mënyrë të gjitha ti parë të cilat i kanë një njeri i, i rëndom, i ka pas edhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Po kësaj duhet mi ashtu se një, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka qenë një njeri i cili nuk ka ditë shkrim edhe lexim dhe kjo vërtetet vërtetohet do thot me argumente të qarta se nuk ka ditë shkrim dhe lexim nuk ka qenë njeri i cili ka ditë me shkruajt ka me ka ditë me thurr poezi për arsyesa në kohën e pejgamberit sa selam poezia ka qenë shumë e përhapur ndër njerëzit por vet i dërguar Allah deri në moshën 40 vjeçare vërtetohet se nuk ka ditë të pripiloj as një var, varg nga vargjet poezis. Nuk ka dit, dhe thot, nuk i ka dit të gjera. Por, në anë, për një herë kur Allahu i larsum e zgjodhi do thot nga tër njerëzimin nga për shkak të disa tipareve dhe karakteristikave të cilat i kishte për dallim nga krejt njerëzit e tjerë e dalloi atë edhe ia ja komunikoi këtë shpallje edhe nga i moment e i dërguar Allahu të filloi do thotë ta përcjell shpalljen edhe vazhdimisht do thotë në në periudhën prej 23 viteve e ka përcjell Kur'anin njerëzve në përgjithësi dhe njerëzit ato uh, që ja komunikonte Allahu i Lartësuar i shënonin në për, në për të ndryshme, pastaj njerëzit i mësonin për mësh edhe kështu na është përcjell edhe neve në këtë në këtë kohë. Ai njeriu i cili thot se Muhamedi është do thot shkruasi i, i librit të, të Kur'anit, ai njeriu nuk e ka parasysh do thot Uh, në fakt se si çfarë është Kurani edhe si ka ardhur deri te zbritja e Kuranit. Është do të thotë në fakt vetëm një një e, uh, i cili nuk i ka parasysh historinë e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam i cili dëshiron do thot me me ngrit një huti në mesin e njerëzve edhe e ka thonë kët kët e thojnë posaçish disa orientalistë që të mundu me fut dyshime në mësimet islame, kanë pretendu se gjaja se pegamere sa ka qenë përpiluës i Kur'anit, duke mundu me i ba disa krahësime historike të cilat kanë do në kone Muhammedi sallallahu alai sëmë, por të cilat dhe thot krahësime kanë ra dhe thot edhe kanë qenë dhe thot jo të drejta dhe i kanë dëshmu këtë edhe ulemat në tanë dhe thot në përgjësi. Unë e theme dhe njerë, ajë njeri i cili pretendon se Kurani është libër i shkruar nga Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ai njeri ka bë kufër, ka bë mosbesim edhe nuk konsiderohet besimtar, nuk konsiderohet musliman. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka qenë komunikues i Kuranit dhe e ka përcjell Kuranin nga Allahu i lartësuara njerëzve në përgjithësi. Zoti e di më së miri. Po. Një të rishikues hoqë ndëruar thot që unë e falë namazin e gjumazë dhe ndo njëherë edhe kohët e tjera pra të namazit dhe gjatë falis e namazit ndihemi qetë, por jo shpesher me ndodhë kjo, pasi kohëve të fundit i ndodhë të në fjalë që ti humbet vëmendja gjatë falis e namazit. Qfar konkretisht do të këshillonit kërkon nga ju një këshil? Unë do të kësha formulu këtë këshil nëse mund të ashuaj në, në, në dy aspekte. Aspekte i parë po e përmend do thot në pyetje se e falin namazin, por jo dhe rregullisht. Do ta këshillo do ta kisha këshillo do thot fillimisht që ta fal namazin rregullisht dhe mos ta lë atë për arsye se e, themi se kushti apo detyra më e domosdoshme apo puna e parë të cilën besimtari duhet me bë pas dëshmisë së shahadetit, do thotë, pasi të deklarohet se është besimtar me shahadetin ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammeda rasulullah, do thotë pasi që të deklarohet se nuk ka zot tjetër që meriton me i bë adhurim përveç Allahut dhe deklarohet se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është pejgamberi i tij, atëra kushti i dytë më njëherë pas kësaj vjen falja e namazit. Prandaj them e këshilloj të thot kët besimtar që ta fal namazin me rregull dhe mos të neglizhojnë në kët për arsye se thelbi, baza e besimit të muslimanit është falja e namazit. Kushti i Islamit, sikurse ajo ajo shtylla apo shtylla të cilat e mbajnë çdo ndërtesë, edhe shtylla e cila e mban do thotë besimin e muslimanit është falja e namazit. Prandaj e këshilloj që mos të neglizhojnë kët, ta fal namazin rregullisht, edhe jumat, edhe kohë tjera, edhe mos tjetë do të thot neglizhuas në, kët, në këtë në këtë çështje fare. Kurse Këshilla e dytë për sa i përket përkushtimit në, në namaz, themi kjo gjithashtu është një problematik për cilën do të thot faktikisht ankohen shumë muslimanë. Edhe ballafaqohen me të qoftë në disa periudha të caktuara, qoftë edhe edhe shpesh herë shumë pjesëtar do thotë shumë musliman. Dhe këshilla e parë me cilën do thotë do ta përmendja në këtë rast do thotë thot, për për çështjen për e përkushtimit, unë kisha më thënë se besimtari vazhdimisht duhet mos më e trajtu ë namazin si një punë rutinë. Mos me pa domethën vetëm një përditshmëri, të cilën do thotë hyn kohë e namazit, marr abdes, e fali do thotë namazin edhe prap vazhdojmë punën time. Do thotë një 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 punë e cila në në një, përditshmërinë e njeriu ka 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 bë do është vetëm një rutinë të cilën e veprojmë vazhdimisht. Nëse kështu krijohet ky kjo, kjo përshtypje tek një, një besimtar, atëherë detyrimisht edhe gjatë faljes namazit do të shkojnë me gjithka. Për pra arsye se logjika e njeriu do thot duhet të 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 japë do thot rrugë që ose të mendoj drejt ose nëse nuk i japë do thot mundësia të të mendoj për një çështje caktuar, atër detyrimisht mendja nuk mundet me me qendru do thot pa pa menduar. Do shkojnë mend me, do thot mendet në në gjëra të tjera. Prandaj unë mendoj se fillimisht gjatë faljes namazit njeriu gjithmonë do të me e, me e kujtu veten se çfarë pune është duke vepruar para kujt është duke dal, qëfar vepre është duke, duke, duke bërë në ato momente, me kën është duke komuniku atë në, në atë moment, në dhe është duke komuniku me Zotin e plotëfëqishëm. Pastaj gjithashtu edhe ti kujtoj ato ajete, do thotë të cilat i thot domethënjet e tyre. E këtu qëndron ajo rëndësia e kuptimit të, të elhamit, domethënia se elhamit kuptimin të surreve surreve të shkurta se çfarë do të thonë, do thonë ata për arsye se njeriu kur të thellohet në domethënjet e tyre, atëherë edhe mendja për i e tij është më drejt, do thot Allahu të madhruar. Pastaj gjithashtu edhe një prej gjërave që ndikon do thot në në përkushtimin e besimtarit është edhe shoqëria e mirë me besimtar të mirë të cilët e nxjisin atë në në iman, në punë të mira e kështu me radh, kjo e bën atë që që ta ket imanin në një në një shkallë të lartë, edhe kur ai lidhet në namaz të jetë i përqendruar më shumë por them edhe një herë do thotë çështja e, e, e përqendrimit është shumë relative, nuk është gjithmonë e njëjtë vazhdimisht pe rrethanave edhe situatave caktuara, nuk nuk po duam të uzgjeru më shumë në në këtë në këtë pyetje, kjo është do thotë në lidhje me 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 kët. Allahu edhe e di më së miri. Unë para për mbylljes së emisionit e lexoj pyetjen në fundit, ndërsa ju do të përgjigjeni hoxhi i nderuar, thotë një televizionues, Tho un jam i smur dhe nganjëherë nga smundja edhe çaj, nga se më dham shumë A e kam haram apo jo? Të qari, do thot, përshkak do thot të dhimbjeve të cilat i përjeton njëriju, do thot, përshkak të smundjes e kështu me radhë, nuk është ndaluar. Për arsye se njeriu do thotë, them kushtimisht nuk vjen në atë situatë vetëm se kur kur nuk mund ta përmbaj veten. Edhe themi kushtimisht se nuk është ndaluar, edhe lutos Allahun e larësuar që këtë të smure ta shëroj edhe ti të i, i kaloj, do thotë këto vështërsi me të cilat balafacohet, por themi kushtimin se nuk është do thotë dëm, edhe nuk është më ka të qatë, por vazhdimisht ta ketë më bështetjen në Allahun e larsuar, ti lutet ati, edhe ta shohë do thotë edhe smundjen me cilën është, është duke përjetuar, ti, ti shëhë, nëse mund të them edhe ato aspektet pozitive, për arsye se çdo e keqe në në mira, pra në paradisë e marrin njerëzit i kanë disa aspekte të mira për arsyesë se na mund ta marrëm vetë, vetëm shembullin e smundjes, njeriu do thotë nga smundja i pastro pastrohet nga mëkatet ashtu siç e ka pas tradit pejgamberi sa sallam kur i vizitonte do thotë të smurit thash u thoshte atyre mos u mërzitni se kjo është pastrim nga mëkatet, edhe ta kujtoj do thotë falje në mëkate të bëj dua sa më shumë në këtë situatë dhe lutim Allahun e lartsuar që t'i apranoj ja duaat kësaj të smure dhe të shërohet sa më shpejt. Zoti e di më miri. O që ndëruar Allah ju shpërblef për përgjigja të dhana. Zoti ju shpërblef të dhe juve. Të dashur të lishikues, kjo i shtë tëra sa i përket këti emisioni. Në këtu do të ndahemi bashkë të kohëmi javën që do të vjenë. Dere atëherë, esere mu alikum. <të>